Atu shohim Anilën, që shpreh një kufi, një dashuri pa kufi, pa kushte për vajzën e saj, për Ajsin. Është Anila që kujton pikurit para kohëve. Është Anila si motor. Është Anila që do detin, që do muzikën, që do librin. Është Anila që do Tiranën e Vjeshtës. Do të gjithë familjarët e saj. Është pika më e fortë të soj Anilës. Shohim Anilën me miq, me kurajo, me humor, dhe Anila që na do dhe ti të doj, që të mirë, edhe na bën dhe ne që ta duam atë. Shku që libri besoj se është për vetë Anila, është janë poezi të ndjera, të gjitha, dhe të shkruara bukur. Zona Shpirtin është një libër besoj që të gjithë do e përqenë. Të nëmë, të ndjenë, nga Shpirtin e vajtë e gëzim, të ëndër që nuk dojë të kishë zirë, të ndryqinë që vëmin e këtë nga agimë, të ëndër që të fajnë vetë bekimë, të fetë të rapë të madhë e gëzove, të foshën që jetë për në agjimë, për pas sa të më dorë në drabove, të të ndishe pas në për shtëpirë. Në në jo të rëbohë që atë herë e ti si ajo të të duka, për bëzima e da jetës vlerë, për mes jo për së vetë me ma. Po pëse, pëse të vërë të të rëva, për gjithë në jetë shpirë të një, se në në ishe pjesë e rëvë, për të duka e në të. Ja besova shkrimit sot atë që duhet shpem për njëdë, sepse jo gjithmonë mendja dhe zemra janë në momentin e duhur dhe në kohën e duhur për të shprehur fuqinë. Për të shprehur fuqinë asaj që unë ndjej dhe për të shprehur fuqinë e poezisë së Nidës. Unë kam ndjekur Nidën, do të peçoj të parën poezi që ka bërë për Ajsin në 14 vjetor të 2022-shit. Ne kemi dy vajza, domethënë dy vajzat tona kanë ndjekur në një ditë, vajza ime e dytë dhe hap telefonin ora 6:30 në mëngjesit të zë prezimi i Lidës dhe jam dytë për në datë. Të flasë shë sot pak për poezin duket si herezi për balë modeleve të shtërmëruara që ofrojnë në mënyrë të krejt pak kontroluar në media edhe në rrjetet sociale. Të mbledh është kaq shumë miq për të përjetuar vargje dhe për të folur për polen e shpirtit në një kohë verë është gjithashtu një model në shtuke. Përballë prozës krejt pa kuptim, vulgaritetit të përkuthen apo vipave të vibrave. Ne jemi ende me faqë që kemi mikesha si Anila, që dhurojmë pak shpirt poetik, pak jetë në vargje, pak dritë për të parë më mirë dhe pak shpresë për dashurinë. Një mikesha ime vjetër më thoshte dikur në humor se deri në moshën 30 vjeç të gjithë janë poet. Por Anila e ka thyer këtë rekord. Sepse vazhdojmë të prodhoni edhe dy dekada e gjithë në pas. Të lezosh të poezit e Anilës duket si kur uftoni një hapësirë të pafund të jetimesh njërzore, herë mes dhimbjes, herë mes dashuris, herë mes shpresës, herë mes kujtimesh. Poezia e Anilës të merë mundjen dhe të qonë gjithmonë atje ku është shpirti me barkun e saj që rjetë mes ritmi të rrimës të duarate. Kam pakur artin të njëllë dhe një kërshkjak tjetë të poet,
dhe zemër të lirë si vetëm ai të ndjerin aqe. Uleshim shpesherë dhe flisim për tekstet e këngëve në festivale, jetë ekra dhe kontributit ti modest në atë kohë në këtë gjinim. Dikur thosha nuk do të atakoj dot më asnjë aqe, që në tona e që bukur në ujrat e poezisë së zhytur në melodi, dhe i sa një ditë, një tjetër boshnjake, Anila u shfaq pa pritur në jetën time. Lezoma, shpirtin është vërtet një copë shpirt, nga i më i bukri, më i ndjerë dhe më i vërteti. Lexojeni atë, sepse shpirti nuk gënjen kur, sidomos a i Janinës për i boshnjakëve. Ja i qafti që vjen një herë në jetë, emocioni që veç një herë troket, që zemrën bën të ra veç për ty, që lotit i bën prit dhe ke shenë sy. Ja e ndinja që nuk ka të dytë, ja fryma që ku s'ke, një ndytë, ja djeli që ngro dhe i fsheur, dashuria që mua më ka deur. Ja zhuma që jetë i veç të pisë, që djetë i bërë e dinturisë, ja shkaku edhe të nga një shqetsim, në vetë vete është dhe i gëzim. Gëzim të të shote e kurite, shoru gëtinin tonë në këto vite, krenarit që të kam për herë, pranë tani si diku në krehe. E lumë të qo në ata sy, një njojëm të qka bëjtë të ty, shpirë plot në kjo dashuri, që asë kush nuk ma jetë si ti. 17 vite të tua, 17 gurë të cmuar, qafën gjerdam në kanë zbukuruar, çdo gjë është një fjalë sa një vit, për bien që në dashuri po rrit. Viti i parë ka gëzuar kismet, për këtë mrekulli që merr dhe në jetë. Ditarën e zemrës do shpeto, e fjalë vitet me një frymë lezo. Mrekulluar shkote faqja 17, prema nga ndjenja që kanë çdo herë. Të shoh tek shihet duke qartë, të lexon aty ai si të sa. Faleminderit dhe jam nga ato raste që nuk do desha që pastaj të thosha ua pse e humba. Sepse është vërtet shumë mirë që disa prej ndjenjave që kemi, të shtypjeve për një person, më mirë t'i themi dhe t'i themi kur ka sa më shumë njerëz, se sa thjesht me veten apo vetëm me personin. Kur erda këtu të akova, jashtë dhe një shumë shoqe që mund kisha dhe vite pa i parë, dhe të tjera po thoshën vetëm Nila mund nga bëjt gjithë dhe bashkë, dhe ka këtë aftësi, dhe tam saj qef, që Nila gëzon, me shohim në Facebook, kërcen, këndon, dhe kam për shtypjen që ndihem dhe pak gjelosi se teme sa mirë kjo që e bëmë shtu, dhe po që neve, ndoshta, edhe kur e bëjmë prap nuk e shpana që nga po nuk e tregojmë. Dhe, po të shikoja një prej poezive që më kapi Lora tani, dhe kam për shtypjen që prap tregon një dimension të Niles. Ne e për 4-5 shoqe bashkë, dhe që do një herë që një gjitha bashkë, një herë dhe veqe veqë, ose në një herë të vetë të famshme të sashe teme që bëhen me shoqeve që mos ja futa kvot, mos fola shumë ashpër, mos e thash shumë sinqerisht një gjë. Dhe kur që Nina e pranon dhe thot që të gjohun, ashtu e mendova dhe ashtu e them, por në shpirt të kam, kështu që mos u mërzit. Dhe poezia Mirësia e thot jashtëzakonisht bukur këtë gjë dhe nuk e di pse Dora më kapi Mirësia të parën, kështu që ajo është pak e gjatë dhe lexoj disa paragrafe ku shfaqet vërtet Nila. Të qasësh pa doreza, të pytësh pa droj, dhe tjetër me dëshirë të të tregoj. Ta të të kosh, të jo, të hamri të mos i mes, të ndani dhe të të sinqert në bjes. Si është ta duash, pa frikë, para gjukim, sinqerisht, pa i bërë asë një premtim. Librin që ne kemi marë sot. Pa tjetër që kur ta lexoj do t'i çoj edhe për shtypjet e mia, siç Anila i kërkon gjithmonë. Por ne jemi një grup gjithashtu që quajmë veten super grupi, po super ylli grupi tonë është Anila. Është lezeti. Edhe përfshihet me shumë pasion dhe dashuri, po ndërkohë ndoshta duhet prekmin dhe anën sportive të Nilës. Sa shumë është e lidhur. Sepse nuk e përmendi njëri ndoshta edhe sa shumë kemi dëgjuar për ndeshjet e sportit, për fan, për si ajo i ndjek në pallatet e sportit, për fundraising që është përpjekur të bëj edhe kur është me pushime për të mbështetur ekipin e saj të zemrës. Partizani, gjithë ata që kam vllave që kuptojnë si çdo me thënë ndjenja e motrës për vllat, mua kjo vjersh me thënë drejtën fansi. E gjej shumë vete. Vëlla do të thot një dorë shtrënguar, si askush në botë që djetë nga do të shkuar.
Vëlla është pagzuar pa fund një dashuri. Shpeshere pas buluar e fshehur thellë një gjithë. Dhe këti e shprehë humori që emër ke të dytë. Fjallëm shekra harori, por e tregojnë sytë. Ti je një thjesht unik me zemër të rallë. Lumë kusht të bëri mik për bese për fjallë. Dashuri dua të të jakë pa kusht e pa fund. Dista në gjakë duke të larë, po zemra atë e mërë. Me gjethe flas cilimin shtruar kërkoj qëtësin e mëvuar. Gjethe të rëna të bugura nazike, më thonë, që s'ke dukur, ku ike? Ne bijem gjithmonë prap për të celur, pra në verën shpejt për të përkëdhelur. Nuk jemi fund, jemi një fillim, nëse kur bijem, sjellim tristim. Do vijes dhe ti, më thuaj ka, po për të rigritur më i parë. Shumë femëror bua në bjëdi. Papa, papa. Unë kam dy avantaje, një që jam burë dhe dy që jam pak i moshuar. Që edhe po thash në fjalë, më tepër që nuk ju habitemi që i shohim tani, po nuk habitemi që i thot Anila. Për shembull, Anila nuk ka thënë një gjë interesante këtu, nuk ka thënë nga është. Jo, e kam thënë te djersha. Kostumet e gabimi jot, Anila edhe libri, se kemë lexuar, po unë them se ka thënë. Se ka lexuar libri. Se ka lexuar. Në shoqërinë e saj dhe duhet ta dini çu të tërë, jo ta thoshte e sigurt. Tani në vazhdimsi. Unë 1, vllai Gjorgji 2, me Berti 3 jemi përfaqësues të shoqatës së Lingjeria të Tiranës. Dhe ne jemi të detyruar që ta them në mjedisin tonë që Anila është një ka përfaqësues tonë jo vetëm të denja. Kjo ofte edhe për protokoll. Si që me një aplikacion tani ta kthea në rrugën e saj, ka një sa burr do ishte. Wow! Se të unë shoh tani. Unë shoh shumë bërë, ne kemi këto vitet e fundit Anilës. Me gjitha të karakteristika e Anilës është shumë e dukshme. Ajo nuk është asë shkathët vetëm, nuk është do më thënë asë hedhur, nuk është asë vetëm, ajo është vetë revolta, ajo është një tërmet i vërtet. Anila dhe familja Anilës janë gëzeti i mbrëmi me të njode. Janë gëzeti i mbrëmi me të njode, vinë dy tamë të portet, atje fillon që nga kërga dhe valja të njode, dhe vërdon dhe do më fillon që nga muzika jone e qak të erit dhe konqosit dhe vinë dhe dhe muzika më dhe më në sotnë. Por e lërë lapë që unë po stemë do është gjithë gjithë e muzikë. Tani, Anila s'ka lindër lëngjeri, po e dini ju kë kështë është lëngjeria? Lëngjeria është një trejë, me kultur shumë të lashtë, që vetë Matigonea, qyteti, ku është atje është 2400 vjeqarë dhe me ndohet që është ndërtuar në qytet tjetër të vjetër, pra mund të vejder 5.000 vjetër. Po mirë, kjo kultur ka që gjërë, ka që madhe, ku hajtë? Ja, erdhë Paul Emilie, dojgjë Antigonen, dojgjë dhe të repirin, po geni ishtë aty. Geni ishtë aty e të rovë dhe geni ishtë pritë të Anilës dhe që është rashukuar të Kanila. Ju, në base ke të gjua ju rëmba, dhe është poetë të nëgjëris, dhe është në ka poetë lirik më të mirë të mundëshëm. Të posimarin të Anilë e Vjeza të Anilë, të mbore një për kërëve të tonë. Kështu që Anila nuk është një shpërtim i rastësishmë në nëgjërit. Në nëgjërit po umblodhen 5 vetë, po umblodhen 10 vetë më shumë, po që se bët një dasmë, po që se bët një, atje ka, do më në shpërten një poezije, për të po shpërten një poezije cila vjen që nga elementet e bejtes e dhejt e poezija e vërtet artistike. Për shumë, që të të mund, vinë Krushqit, edhe dhëndër i shanë nusen. Thot, 20 e ca dhëmë pëlla, kur vjen niku gjallë pëska, nuse niko qire ja, niko qire grua ja. Kur merë fshesën në dorë, 20 ditë të fio borë. Dhe e shajnë, mirë borë në këtë qast, op, pjesa e nusës. Pjesa e nusës tani, kur godet, godet me bombë përthamore. Edhe të tre vargjë vetëm, thot, nusja jo në shumë e mirë, dhëndëri si kecë i shtirë, duke të kanë zënë me hirë. Tani, kjo humor ka që bukur. A, ashtu, që thuhet pikë ishtë një dasëm. Po mirë, unë e thash këshu, pra da i kërkoha falje një të filmë, sikur është rëshvjer me hirë. Hajtë, qarën që e ka. Tani, është pikërisht këm një disë, i cili lindë në mënyrë vazhdushme dhe ne në lëngjëri, nuk është Anila vetë, me kemi me dhjetra, poetë të vërtet të cilët nuk janë të njohur. Po, ose shkruajnë për vete, o po se botojnë një libër, dy libra, dhe e konsumojnë këtë në shoqërinë e tyre. Dhe Anila do hi pikërisht tek ta, do më thënë, tek poetët të cilët e konsumojnë me shoqërinë e tyre, dhe konsumi me shoqëri është shumë më i bukur, sepse nuk lufton për Nobel. Lufton 30 vjet për Nobel, po puna është këtu në shoqërinë tënde çfarë bën. Anila,
unë e thash në fillim që ti nuk e thënë që për lingerin, po në fakt e ke thënë. Në s'ka thënë që janë ka lingerin? Jo, ke thënë dhe ti shka tjetër. Ja, po t'i thënë më tani, po unë... Qëndisur fisnikëri, mirësi e dashuri, bukuri për cilë nga mot, kostumi bukur lëngjot. Kush e ka parë në Facebook me kostumën e lëngjot, një yll i vërtet. Sigur e ka marrë Bajroni dhe e ka quar në parlamentin angles për model. Sa një mall a i rëndon. Jo sa një mall, po sa një mall. Nën e babë më kujton, dedikim për ata sot kostumi bukur lëngjot. Kostumi se që më ka hije, jam një bi lëngjërie, ja këtu e ka thëmë. Më i bukurin në botë kostumi im lëngjot. Për gëzim me anima. Nga parë u falenderoj gjithëve që kemi ardhur. Nuk e dija do ta lexoni shpirtin, se është lexoma shpirtin, por unë po them që ma keni mbushur shpirtin. Kjo është sigurt. Ka një ditë që ka shumicis dhe kjo. Ka një Arlinda dhe Moza normal, që ka të shumë të dyra vëllë si të mosë, që që i këshvite madhe, se me morëm disa fjallë, që që shumë shkurë. Kam derdhu shpirtin të kjo. Pse? Kam derdhu shpirtin tim që zëmë dhinte, për ato fatkesi që këtë pasur, sepse unë asë njëherë nuk qaja me lotë, qaja me oi, kur i thonë, qaja fort, se duhet mbaja motrën, duhet mbaja maman, duhet mbaja halën, dhe gjithmonë isha shumë e rezervuar, si më vogla që isha, kështu që poezia më ka ndihmuar që ta shpreh edhe këtë. Sigurisht, shpirti im është lumturuar, në praninë e vajzës time, bekimin e Zotit, kështu që poezia më ka ndihmuar, unë edhe me të afërmit, nuk jam shumë në qurë. Dhe katarës dhe thoja, po që të përdorë shumë fjallë të hëmbla, shpirti, zemra, ta maksa, të bërësha. Por në momentin që i kam thënë në poezi, besoj që i kam thënë për të gjitha kore, sepse nuk jam shumë në fjallë të hëmbla, shumë të gjithisht. Kam derdur, kam dashur tjetë të sfidus shpirtirë. Kam qënë në Covid vetëm, po kam bisedu me detin, kam bisedu me burë, pjesë për të sfiduar vetë një. Dhe njërë jam revoltuar, për ata që s'kanë qënë mirë njohës, për ata që kanë qënë në bisetyra, për ata që kanë qënë të me filtra, e që të mëra. Pra në mënyrë metaforike jam përrivar të filtra, se nuk kam nëjë që në ato që bëjmë trajtime në një mënyrë metaforike. Kam dashur të them që unë dua originali njerëzit, pak të më shpirtin në tyre. Dhe ajo pjesa që të gjitha u panë dhe në mundë dhe nga rinda dhe në rejla, po të librin, ajo pjesa e fundit, që janë ato mbresat në karantin, ka të reguar edhe ato karakterin pak humoristik që ne kam në që të trasiduar që mos të bla i në ai që po e zinë të cilin të benzoa mirë. I qiti më uroj dhe më tha gëtuar 5x5 vjetorin. Pra, 25. Dhe është një mik tjetër i familjes, në madhë, dhe të bim fagu, në ta ti e 5 minus 5. Pra sot ti fillon nga 0, sepse dhe fillon një njërë jetër nga e parë. Në ty kam derdhur edhe disa, jam me vërtet trishtuar, për shumë që nuk kam marrë dot pjesë në ceremoninë për kujtimore të miku tim shumë qëtet, dhe në fagu, sepse isha me Covid, dhe në moment nuk dhja si si, që ti ka marrë pjesë që dhe ashtu një ceremoni për të dinore të një profesorit madhë për shuriri tim që kam t'i ligo prakti që se tia dhe njëherë për të topi. Dhe kam dashur t'i shprej, kjo ka qënë mënyra ime e shprejës e shpirtit. Trishtimin që kam pasur për momentin e kam derdhu të ty dhe nuk e di pse për duhet që t'am darë dhe për ndaj e kam darë në të ty. Shumë herë i them dhe vetës, po mirë shumë njerëzve nuk i interesojnë këtë gjëra, po kjo është një mënyrë që unë komunikoj, dhe unë Facebook-un e dua, sepse na ka lidhur edhe me shumë njerëz, nuk si do të bësh ta, po nuk mund të takoheshim. Kështu që kjo jam unë, dua të ndaj gjërat e shpirtit tim, si sta dhe Mirela zgjere se kam pi kafe me gjithë miqë që kam atë. Dhe pjesa e fundit, kam... Më vini në mund disa këmë, për shumbull Lene nanën, lene babën. Lene nanën, lene babën, ama.
dhe me ty do kaloj natën dhe unë i këtheja me karantinë. Ri me nanën, ri me babën, që imam se ty kemi për shkodu. Ri me nanën, ri me babën, bashkë nuk e kalojmë do të natën, jena në izolim të dy. Pra në pjesën e fundit ka si disa pak tumor që jam u duar që ka të shkodu. Kam djerë dhe shqetsimet të shokve dhe në mirë kam bërë edhe një dozi për shqetsimet të shokve të mirë dhe kam përgëzuar dhe për ndo një shpreje shumë të bukur. Të kam vredën këto majtësorët, me janë dosi shumë, të ime? Janë dosi shumë të në Tiranë edhe nuk të se kena në i qëtë madhë me fjallë. Po janë ka që janë shumë mirë. Se ka një shpreje shumë bukur, dritë djeli. Dhe aty ka një poezi, dritë djeli, që jam të ndu nga ideali aty, që flisën telefon me nënën, me motrën, me fejumën dhe i to që dritë djeli, dhe më qenë të shumë të shprejnë. Të mërën, kanë qenë disa element shumë jetësorë, që mua më kanë të ndruar dhe më kanë bërë që të i hedhë këtu në vajtë. Pra, kjo është e gjitha, jam munduar që ta sfidoj vetmin, ta sfidoj dhimbjen dhe të mëshoj më shumë nga zajtë në polisë në të shumë. Për shëmbë, që jo momentë të jesh i lumtur, duhet të zotrosh botën dhalë, të jetosh si në përrallë, apo momentin të zotrosh dhe gjdo qasë të shlosh. Të shohësh dritë dhe kur e fshehu vjallë, i vësh një fritë të keqes që të vjen nga dhalë. Të marrësh frymë i lehtësuar, të ndihesh gjithë një i dashuruar, të vendosh me shpirt, edhe në më të keqen ditë.